emrin Allahut në shirusit në shirëbërsit. Të ndëruar vëllëzër dhe motra, miqë mërgatë ndëruar kudo që jetoni dhe dhe proni, me të ju përshëndes me përshëndetjen me kuptim plote dhe ajo është Esselamu Aleikum, pacja dhe më shira Allahut qoftë në biju dhe familjet e juaja. Sante kemi zxedhur një tem që pa asni diskutim, është më rëndësi të veçantë për çdo njërin prej nesh. Pra është fjala për sekretin e lumturisë, apo çfarë është lumturia? Cilat janë faktorët dhe burimet e lumturisë që synon çdo njëri prej nesh? Pra smundesh me jetë edhe një njerëz të vetëm, i cili thotë se un ja dua vetësimë mjerimin. Smundesh me jetë Pra Zotë i më dhëshmë në ka kërjuar në këtë formë, në ka instaluar në këtë formë që ta synojmë në mënyrë të vazhdushme, mirë qenjen edhe fizike, edhe shpirtrore, edhe në aspektin psikologjik. Pra ta synojmë lumëtorin e vërtetë. Pra është diçka që e preokupon gjdo përsonë qoft i vogël apo i madh, qoft i pasur apo i varfër, qoft në pozit të lart apo nuk ka as një pozit, qoft i cili është besimtar apo jo besimtar, agnostik apo apo naturalist, që të gjithë njerëzit e synojnë lumëturin, edhe të gjithë njerëzit kanë dëshirë të flakt, që detët javët muajt dhe jetën që e kalojnë, ta kalojnë me një mirëqenje, me një lumëtori që është sunim i shdo njërit për i neshë. Nocioni lumëtori nëse e shishojmë në aspektin kur dhe profetik, e vërim se fjala lumëtori në kuranin fisnik është ardhur në dy citate kur anorën kurse në mënyur alegorike janë më dhjetëra citate kuranore, kurse në thënjët profetike janë më dhjetëra dhe qindra thënjët profetike që janë receta të mërkullushme se si jetohet një jet e qetë me një mërqenje të mirë dhe një jet të lumëtur. Në Kurani fisnik, fjala lumëturi është ardhur në katinën hudë, ku Zoti i Madhreshëm tregon për realitetin e ngjarjes që do ndodh pas vdekjes, gjithsesi pas pas ringjalljes. Njerëzit në ditën e llogorisë do të jenë dy grupe, që ka thënë Zoti i Madhreshëm dhe min hum shëqi ju wa sajidë, dhe prej tyre do të jenë të mjerë dhe të lumëtur, Jo je ti, la te kellemu nefsun illa bi idhni. Pra ajo di që do të vjenë dhe s'ka dushim do të që do të vjenë. Nuk do të flas as kush. Përveç se ati që jep leje zoti i dreshëm. Thë min hum shakiju e sajit, precizohu, prej tyre do të ketë të mjerë dhe do të ketë të lumëtur. Pra në botën tjetër, kështu është, Por në këtë botë si që ndronë këtë fakt? Bëndët bindur se edhe në këtë botë është kjo ndarje. Por njëri u me i lumëtur është aji i cili edhe këtë jetë, gjashtë dhjetë, shtatë dhjetë, të dhjetë, një qëndë sa jeton, e jeton të lumëtur dhe e fiton lumëturin absolute në botën tjetër. Kurse njëri më i mirë është aji i cili, e jeton këtë jetë që është e shkurtër nëse krahasohet me ai që është absolute në botën tjetër. Pra jeton një të vërtet gjatë kësa jete, edhe pse ndoshta njerëzit e përceptojnë se është njeriu më i lumtur, kurse e fiton mjerimin e vërtet në botën tjetër. Para se të hym për ta zbërthyr nocionin lumturi dhe se qëfar kanë thënë në të kaluërën e lasht filozofët grek dhe filozofët bashkohor dhe filozofët islam, musliman edhe dhe filozofët dhe mëndimtarët të kësoj kohë, kisha pas dëshirë do të i përmend, ti përmend i përmen, do disa fakte, statistika që nëse do të mediton, pas taj të botën e shqishon duhet të ndryshe. Para kësaj, do i bindur se në të kaluarën janë shkruar me çindra, ndoshta edhe vjetra libra soi për këtë lumturis, sepse është diçka që e kanë kërkuar çdo të gjithë e ka kërkuar që të gjithë njerëzit, ka qenë një prokupim i të gjithë njerëzve. Por tani kur jemi duke folur, nuk është në pyetje tema dhe libra, sepse kjo llogaritet shkencë, por në kohën kur jemi duke jetuar, është shkenca e lumëtorisë dhe janë shkurua i tërë nga autor brilant me cindra libra se si jetohet lumëtoria, se si njëri ta konceptoj lumëtorin dhe ku gjendet lumëtoria, a është në thëlsin dhe brëndsin e njëri apo është dykund jashtë njëri është jashtë shqisave, apo jashtë, jashtë asaj që është që ne i logarismi të brëndësi. Dalë me dhësej për këtë statistikave. Nëse, nëse, ke një shtëpi dhe dhe në banim, apo ke një banes, dhe në atë banes, ku ti jeton qoft edhe 60 metrë katëror, qoft edhe 50 metrë katëror, qoft e shtëpi e cila është shumë dhëtë modeste, por në atë shtëpi ke ushqim që është i mjaftushëm, ke roba që janë dhëtë të mjaftushme, te do të një shtrat, sa do që tje do të modest, që në te do të pushon 8 orë natën, bëho i bindur se je, më i pasur se 75% të globit, 75% të njerëzve që jetojnë në botë, Pse? Sepse, 75% të njerëzve që sot jetojnë, nuk kanë shtëpi të vete personale ose banes të veten personale por një pies e tyre i jetojnë në rrugë, edhe qoft në vendet më të zhvilluara në Londor, Washington, në kështu më radhë, ose një pies e tyre i jetojnë me qira edhe një pies e tyre i jetojnë do të më vështërsi pra do të prej një vendit në një vend tjetër Qështja tjetër? Nëse në gjërëllogarin tëndë personale, apo në gjepin tëndë, ke diçka që ke anashkaluar, apo ke, ke rezerva, so dhe që t'jendë dhe të vogla ato, që i ke lënë për ditë të dështira, apo se si shpërdorë dhe të në zhandrin popullor për ditë të zeza, dije se je mesin e 8% të njerëzve më të pasur në botë, sepse 92% të njerëzve nuk kanë asë një rezervë për, për muajin tjetër. Pra, 92% të njerëzve sot për të hyrërave punën që ata e bëjnë, nuk kanë asë një rezervë për ditë të vështira e ditë të qemi duke jetuar tani. Nëse ke një shëndet të mirë, edhe nëse ke do ndonjë të lashe, që është e vogël. Gripi s'mund është me quj që do të është së mundje. është diçka që është sezonale dhe kalohë do të me pak, me pak investim. Pra nëse ke do të një shëndet që nuk je i goditur për ndonjë ndo një cila është kronike, dije se je në dhunti të shumë të dhe mërsi të shumë sepse sot, por dhe jësajimi duke folur, janë më shumë se një milion njerëz të cilët e din drejt për së drejti, ose ua e din do të familjarët të afermet, se i kanë edhe 4 ditë, 5 ditë, mësë shumë të 7 ditë për tjetuar. Për shkak të shëndetit dhe smundjeve të rënda në organizmin e tyre. Pra, nëse, nëse ke do të shëndet, dhe nuk anko është për ndonjë smundje të rënda kronike, dije se je shumë me fatë. Nëse je për atyre që shkon do të në shkollë, shkon do të në në shkon do të në punë, shkon do të në universitet, shkon do të në xhami, shkon do të uh, për të vizituar do të dikë që ti do të mik ose kështu me radhë dhe nuk friksohur se nuk ke frik nga dikush tjetër se do të maltrëtoj ose do të abuzoj, dije se je do të me fat sepse do të me miliona njerëz nuk e kanë do të kët standard me miliona njerëz nuk kanë siguri kur zgjohen do të në mëngjes, për shkak të luftrave, për shkak të trazirave që janë do të në mesin e shoqërive dhe popujve. Nga kjo çfarë deshta do të them? Deshta të them, ta them do të një të vërtetë se ne jetojmë një mirësi të shumta. Fatkeqësia është që fatkeqësia është që nuk jemi falëndërues. Dhe djetarët, filozofët, kur kanë folur për lumëturin, se qëfar është lumëturia dhe ku gjendët lumëturia, bënë të bindur që janë do djetra definicione, janë do djetra dhe më qindra. Unë po e përmenë do një apër do të dë. është një, një mendimtar franqez, Nikolas Schmartë, i cili në këtë temë ka shkruar dhe është autor i një prej librave që e sharon do të bukur dhe mirë se ku gjenë të lumëturia, si ta përcëptojmë lumëturin dhe ku janë burimet e lumëturis që është sënimi i shdo njërit për nesh. E thot një dëvërtet dhe përcizohë. Fot, ta kërkosh lumëturin, ta gjërmosh lumëturin nuk është e letë. Përcizohë, por është e mundshme për ta gjetur në thellësinë tënde. Është e mundshme për ta gjetur në brëndësinë tënde. Pik ose prese, Precizo. Por është e pamundshme ta gjesh lumturinë jashtë teje. Shëso, brëndësia e njeriu është qëndësia e njeriu është zemra e njeriu është ndërgjegjja e njeriu është shpirti sekreti i krijesës së njeriu o në fakhtu fihi me ruhi, do të efer që pse të ti zotri universit, është se ti do të ke do diçka që s'ka asë kusht tjetër. Ti ke shpirt që nuk kanë kriesa tjera. Për këtë arsye, ti do të krijes shumë duele, ti do të shumë komplekse. Dhe kë kë filozof francez prek do të një pik shumë do të më rëndësi, që lumëturien është vështir për të gjetur, por nëse këmgull, edhe nëse thëlohësh, edhe nëse hëndot në brëndësin të ndë, atëherë ke mundësi për të gjetur, sepse ajo është në vetën të ndë kurse mos u lodhë kotë për ta gjetur apo për të hulumtuar lumturin jashtë teje. Mos më se këto ato që është jashtë njëriut nuk janë faktor për lumturin. Jo, pasuria është faktor, për nuk është qëllim që njëriut do t'je do t'i lumtur. Pasurin që t'je do t'e ke është diska që t'ndjenë knatsi, për këtë arsye ka dalim esencial mes knatsis që njëriju e shion, e përcepton në përmjet 5 shqisave dhe lumëturis e cila është diçka që është në mendje në dhe në zamën dhe shpirtin e ti. Lumëturia njëriut është në thëllësin e ndërgjegje zamës dhe shpirtit tëndë, si rezultat i reflektimi të mendjes dhe ideve të njëriut. Aje që është më brilante, përderi sa thamë se Kjo është shkencë në vete, shkenca e lumëtorisë. Lumëtoria është vendim që merë dhut njeriu dhut për qenë i lumëtor dhe është vendim një ashto që njeriu merë vendim për qenë i mirë. Tash, ku është lumëtoria? Lumëtoria është në thëlsim dhe brëndësim tënde. Për këtë arsye do Zoti më ta ka tërhequr vërejtën duke të thënë në mënyrë drejt për së drejti, "Wa fi anfusikum afala tubsirun" dhe në veten e juaj ka argumente, dhe në veten e juaj ç'është sekret që ti je zotri i universit, që i duhet krijesa më komplekse, që ka krijuar Zoti madhreshëm, që e ka ndëruar nga të gjitha krijesat tjera. Wa laqad karramna bani adam, më të vërtet, i kemi ndëruar bitë Ademit. Laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim, vërtet e kemi krijuar njeriu në formën më më të përsosur. Po kam dëshirë do të përmendi do të një shembul i cili është shambull i lasht, por ndërlidhet me aktualitetin dhe me temin drejt për së është një rëthim i bukur i cili ka ndodhur tek civilizimi kines. Kinesët, po asë një diskutim, janë pri popujve që ka ndodhët një civilizim të lasht. Por kërë rëthim ndërlidhet para 2.000 viteve. Por shkak që kanë shkuar në të minutat, rëfimi i cili ndërlidhët me temin që jemi duke folur se në ari në balt ka ari, pra kështu është kërë rëfim, do të do të vazhdojmë në legjaratën e ardhme, derin legjaratën e ardhshme mirë në